Qysh? Si që in the mood? Jeni katër veta në nominim, s'keni boj gjë me dalë në prime. Kur do ta boni, valla? Kush? Kush? Kam bërë të tjerët. Isha më soft pra, po një çik A, më soft, soft, pa. Më soft se ç'duhet. Po, soft, po. Pak bja, duhesh i qikë qetësia. Tash nesër mund të fillosh. Po sot duhesh i qikë se e kishin radhën e elefantët. Po. U serun elefantët. Ishte keq kuptim, valla, dhe Ishte një s'u kap. mos keq kuptim, po. Ishte një keq kuptim, E jo di, mos e di, keq kuptim. se Edhe kisha kap. ishte s'po e kapsha, po se edhe jemi në Në ajër. Po dim ku hym me ku dalim. S'kishte fajn, fakt. It's okay. E mo, po ku më kuptove në ajër me atë, pa di kush ishte gjë më e bukur. Që u munduan të përfitonin disa persona të cilët Nuk u ecë. u vunë gjumë. Edhe po hanë më keq tash. Tash do hyn do theren. Po shumë mirë. Ha? Më mirë, thash. Po më mirë. Nuk ishte se ishte e menduar se ashtu skema është menduar mund të bëjmë pafund, po. E di. S'ka vla. I know. Do të thënë ideja është që unë mora për shembull diçka që s'duhet ta kisha marrë për shembull, po e mora për shembull te robi që unë e di shumë mirë, e kuptoj, isha i sigurt. Po që kishte shumë drejt sepse mund të transformohet edhe mund të interpretohet interpretohet, ndryshe. Aty po. Për në prime besoj. Për në prime besoj. Po është.